Deputeti Margim Lushtoku, pyetje për ministrën Arbrina Gofci, nuk i kemi të pranishëm. Rregulloria e punës u bë e re, por zonati mbeti i vjetër. Mungesa e kabinetit qeveritar në për seanca plenare po vazhdon edhe pse tash e 2 vjet me normat e reja parlamentare, atyre do të duhet t'ju shqiptohej vërejtje nga udhëheqësi i seancës. 50 herë ministrat kur kanë munguar, këto vërejtje nuk janë dhënë nga kryetari i kuvendit dhe nga kryesusi ose kryesusja e seancës, e ka për obligim të bëjë një gjë të tillë. Veprimi jo konform dispozitave ligjore, Instituti Kosovar për Drejtësi që monitoron punën e kuvendit, thotë se ndikon negativisht në dy aspekte. Kabineti dhe ministrat nuk e përfillin kuvendin e Kosovës, respektivisht përfaqësuesin e qytetarëve, sepse janë emëruar prej tyre. Në ndërkohë kemi edhe çasin ose pjesën tjetër negative ku kryetari i kuvendit nuk e ushtron rolin e tij. Mos reagimin e kryetarit të kuvendit kur ka mungesa ekzekutive, po e kritikon edhe opozita. Po sillet me arrogancë për shkak të numrit të madh të deputetëve që i kanë ose dhe shpeshherë duke pas të letë t'i kalojnë me shumicë të thjeshtë për e kligjët, të më thonë s'po brengosen t'jen transparent. Nga zyra kryetarit të kuvendit Glauko Njufca gjatë të hënës nuk thyen përgjigje për këtë çështje. E mos shqiptimi i vërejtjeve nga kryeparlamentari në kushte normale do duhet evidentohej edhe nga Komisioni për Legjislacion, i cili udhëhiqet nga partia në pushtet.